accenditi, ti invochiamo sempre, guidaci nel vento, corre il tuo potere che comanda tutte noi. Nëse gjithçka shkon siç e pash në ëndër, Kaito do të më urrej. Çfarë po ndodh? Hanoni dhe Rina janë në rrezik. Duhet të shkoj me vrap t'i shpëtoj. A mund të më thuash përse jam bathe që parë? Kaito, të lutem. Nuk duhet të vraposh. Mos harro, ti nuk di not. Nëse bie nga këto shkombin do të vritesh shumë keq. Më prit edhe pak. Pastaj do të largohemi bashkë. Po unë nuk mundem. Duhet të iki. Miket e mia kanë nevojë për mua. A i dëgjove edhe ti këta? Lucia, të erdhi rasti. Hipo! Dëgjoj, Lucia, a i aty në uja nuk ishte hipoja? Më fal, po si ka mundësi që një pinguin të mbyte? As hipoja nuk di të notoj. Nëse nuk shkoj me njëherë të shpëtojmë do të fundoset. Duhet të rishë qetë e zgjidhun këtë. Por ti tani të lutem më premto se do të rish tu dhe nuk do të lëvizesh, në rregull? Të lutem, mos lëviz që këtu. Më vjen shumë keq, por tani duhet të iki. Preziosa stella a cui qualcuno un giorno mi strappò. Tornata da giorni che scintillano. Voce del buio, magia nera, accenditi, ti esaltiamo, voce a volta. I destini cambierai ancora, voce del buio, magia nera, accenditi, ti invochiamo sempre, guidaci nel vento, corre il tuo potere che comanda tutte noi. Kemi princeshën Siren me perlën jeshile dhe atë me perlën blu. Po, dhe nuk ishte fare e vështirë. Mos qeshni, s'ka mbaruar ende. Është princesha Siren me perlën roz? Lucia. Kanon. Rina, unë jam këtu. A jeni gati ju të dyja